Santi i ka do pytje. Unë s'po muj pa ja nis me fol për Big Brother, nuk muj se si ti shoh këta aty, mu më kujtohet Big Brother. Si s'ke bën edhe një tatu Big Brother me shku. Veç se Robert. Po, edhe ty të mungon edhe një spec me bo një të kuq. Që e paska? E ka dhe një spec. Roberti, a po na tregoni pak qysh u kon eksperienca juj në Big Brother? Hajde, se Klajdi është i freskët. Hajde, se sa ka dalë kjo. Është bo. Unë, me thonë drejtën, jam knaqur, jo mjaftushëm, për faktin se prisja të qëndroja pak më gjatë, e mora pak më shtruar. U knaqëm shumë dhe kur dola që isha bërë meme me atë punë e ushqimit, qoftja me tek thithje, bam bum, jam marrë pa fund. Dhe nëse do të më rifusnin, dhe më thënë, do t'ja fusja qoften double, e ke për... jo më nga ato formatet e vogla, do krijoj një format më të madh, enkës. Është eksperiencë shumë e bukur. Si ti dhe Meridiani e kemi provuar që tre. Është një publicitet që çdo kush ka nevojë, jo vetëm artistat, po dhe njeri i zakonshëm. Personalisht kam ngelur mjaft i kënaqur për faktin se më risollën në ekran, më risollën në skenë, më risollën në Prishtinë dhe unë jam në këtë udhëtim jam shumë mirënjohës dhe kam kaluar shumë bukur. Edhe Roberti pak a shumë e ka provu, veç që ka qenë me një format tjetër, se... Një format tjetër, po, ja kishin kopju Big Brother, pak e kishin fut një lopë mramë. Jo, ka, Robert, ka qenë formati origjinal i Big Brother, ka pas këtë që me bo her pas here ferma ose kafshë, ferma me kafshë ndryshme, po, për me pas larmi. Për me përgjigj asaj që tha Santi, krejt na që kena qenë Big Brother, bo mi pyt krejt, a rikthehen, krejt rikthehen. Krejt kur dalin të nash shyqyr që dola demek sikur i kishin majt me zor aty, ama kur ju thua do mu kthy. Dashta me ta bo qit pyetje se dashta me ja bo qit pyetje se unë e përcjelli shpesh nëpër në rresht, po është për mu Robert, në qoftë se ma men kur kena bo një reklam bashkë, të kam thonë që nëse të vjen si një ofertë, ti duhesh me e valutu me veten tane, me e pa, a është e mirë për me hy, po mendoj se është një nga eksperiencat më të bukura televizive që ti mundesh me ba. Mundesh me njoh veten në shumë dimensione. Pra, ndoshta ke mundësi me testu durimin tanë, çdo lloj gjëje që mund të ketë njeri. Në qoftë se në një studio televizive ose jashtë ti mundesh me nejt me dikën 10 minuta thu, hajde bre se s'po mundem me s'du ma ose e përzgjedh shoqin, aty don a s'don ke me nejt me Santianin që ndoshta aty nervat ti ti shkërdhen kur i them në Shkodër 700 herë në ditë, po veç se duhet. Jo, me edhe s'ke ç'a bon, duhet me nejt aty. Më të madhe. A thënë do të pos nervat e kalit. Me u fut. Valla jo, Robert. Një lojtar. Se di pse kam përshtypjen që ti kishe me qenë adapti atij formati. Krejt më thojnë ashtu. Edhe unë po ta them se unë kam nga eksperienca, si kam dy, unë kam dy eksperienca, total janë 170 ditë Big Brother të qëndrume. Kështu që unë them që shumë pozitiv, shumë Je shumë i drejtë për drejtë edhe ajo që është kryesore nuk ke komplekse, jo, nuk të intereson as si del në televizor, as si del në kamera. As pak veç lojën e gjestit, do me thonë, ose edhe ai tjetri një çun që u fut kohën e fundit, a pe din ai cili, ky i fundit me gjestin që i provoj, tash që e kishin një debat për vezën që ja theju. Vrimselo, ja. A, Grimselo, aj jo, po. Grimselo, unë i them Vrimselo. Vrimselo, po. po. Do me thonë, pak keqkuptime, nuk e njof, nuk e kum taku, ndoshta është çun i mirë. Çun, më duket është, apo? Unë nuk është që jem të përcjell shumë. Po të bëj be, me pas bo, aj me mu, që ashtu qysh bëke, po aty du të mu pregadit. Je fut në atë. Si gjesti që bë, aaa. 6 muj burg i kisha hongër kështu automatikisht. Që ato e kisha palu. A di pse them nuk e kishe bo, Robert? Se duke e pa dhe tipin natyrën tane, po, e di jo natyra jote, sepse unë besoj se ti vlerëson fjalët nga goja ku i dalin. E di. Edhe ty e pa kush e ka qitë atë fjalë, vallaj. E di, edhe e kështu. E kishe bojë atë kollaren kështu dhe kishe vazhdu. Edhe kishe vazhdu, po. Veç, Thash, atë qysh e kisha palu, si kështu si roba, si naj bluz. Jo, bre se që shto tu. Cilat kënë të mijat, jo, jo, kjo është ky... Është për me dash. Shke? Shke, se këtë sarkazme në konë kulm. Po, po, emrin... Ha, se si ka emrin në Klajdi, se ti ke pas banor. Kë? Ai, ai... Ai çuni. Ajo që, ai, si. Jo, unë nuk arrita... Sa, s'ka jo, s'ka qenë ky kur... Unë kam në 42 ditë. Ai ka hi vonë. Ka hy shumë vonë, po, ka hy shumë vonë. Vonë, 12 natës. Emrin e artit, Vrim Selo. Vrim Selo. Vrim, ne them edhe birë, si thojmë në Shqipni, Vrim Selo, po, Vrim Selo, birë. Nuk e ka, bre, Vrim Selo. Viserlo e ka, po. Si e ka? V, po? Viserlo. V? V, Viz, Serlo. Valla, mo mirë si shkon Vrim Selo, ati, si shkon po asë tjetër. Për mu. Meridian, kush e fiton Big Brother sivjet?